Mos më thuj dy herë një fjalë, se për dinë për imën, të bëj që të kjaj e zeza nën, të bëj që të kjaj tha pan gjenana, se në Shqipni ka djemë si zana, që për mret e në trojet veta, su thimë se ta zja, as jeta. A kujton se për 10 parit, zdin me vdek bit e kastriotit, a kujton se në damajt shqiptarit, zvlon ma i gjak që pa të vlu e motit, e mësoj një fmit tha, për masotit, mos lekmojnë tokë në kastriotit, se shtrejt ka me ura, që besa e zotit.